Si e rdisa ke dhoma gjumit. E keni bo si mua bet e dhoma gjumit, e ka pas një strategi se si e të e lujt i lojen. Kjo ka qenë para primit, s'ka lidhe me primit, ka qenë para primit, e kemi ditë se më kanë gjetë qefi. Por ka lidhe me raportin e juj, Gzem? Si? Ka lidhe me raportin e juj? Po, ka lidhe me raportin tonë. Ka qenë, nuk e di, ka qenë një diçka këtu në këtë shtëpi që u bo pak si e bajac me këtë dion, edhe Andrea, kur kam qenë nevoj, unë që kam pas nevoj për Andrea, nëse kam qenë mërzit, më Andrea ka gjetë dikë tjetër me shku, e me më shtetë, e nuk ardhë ke unë. Kush është taj personi tjetër që Andrea u shku dhe kam shtetë? Andrea di shumë mirë. Andrea në shta din, mund është me ditë dhe ti, po duash me folë me emra për publikon. Te ke me emrë, burë. Te ke me emrë, që ta din gjithë pak të. Kujti ka jap Andrea më shtetje që nuk ta pas ka jap ty? Unë për zotë një ardis, ndoshta kam qënë një nga të vetëmi që gjithë dhe ja ku janë gjithë, jam mundu gjithë monë, kur kanë qënë keqë, kam ne të di... Andra, shkur që për ardisa, me për shemull, për donë me mullë mu poshtë dhe me ngejtë vetën, duke shku me mullë muve, duke shku me Elizabetën, për shemull që duhet i flasi mi Elizabetës kundrejt me jetë, i thot që ga boj ose i diqka ose të të thash, po thjesht nuk diti me a thok të fjallë, nuk e di se qa ka folë se Elizabeta ka lidhe që kur i kam thënë Elizabetës për qetsuset, që shkoj pjesa Elizabetës që kjo vërësush Elizabeta që kam ato të vetat, që bonë unë i gabim edhe Elizabeta veç mi përmen gjithë gjojna që unë kam thonë kundrejt Elizabetës. Edhe Andrea nuk arë në kraun tim thonë të ane e këte, po thjesht ka shku veçëm nga kraun Elizabetës edhe i Maris. A e ka me pa tjetër? Sa herë kam folë në zim? Andrea me pa tjetër me të mbrojtë në gjithë situatë ose ti Andrea? Sa herë kam folë Elizabeta, ja ku? Nuk sash me të mbrojtë, po thjesht aty e kisha vëmëndi që i thash. Se ti qashtu e shpreje, a nuk kini të mdëgjua që ka puna? Po jo, më gëzim se t'kam nejtë. Ja ku është Elizabeta, që unë kam tolë që ti? Mëse di që që qënë ti ka unë, Andrea, po... A ja esë një gjë negative s'ka thëmë për ty, gëzim. Ja ku është tu. Andrea, nuk e di se si unë ti ka unë, se si ti e lëzë të tonë. Andrea du të ri me gjithë banorë këtu dhe jo vetëm me ty, gëzim. Sepse porri me mu me Marian zdo thotë që është bë kundra teje. Pse e merë këta si... si ku ndështarë ose ku dion, dhe ke marrash negativisht. Andrea më nxetë mu më rastet më të këqia, që kam qenë unë, që nuk mi e gjenda asti. Ti më ke bokesh e këtë parë me mqesu, që du t'ishe pikrishtja i që du t'vinte me mqesu, për ishte këtë shuni këto. Edhe mos i til kundra se kjo, qof se ka një person, që t'kam brojt më shumë ka qenë këtë shuni këto. Ama Elizabeta, zem këtu je gabim. Elizabeta, ti ke qenë ajo që ke kërku prej gzimit më smetar më mrapa. Po, flasë pra të bizetën, në qofë se të kujtojtë Ardisa që pata një debat për pjesën e qetsuzve, që isha bashkë unë, Andrea dhe Gzimi këtu ke dhoma, dhe vjenë Andrea më qetson, jo a ideali, po vje ky. Pa ideali pra, po. Se është me shkasë ty dhe me jafë se ty, tani qa problemi këti si ishi zotit ti për me më qetsu? Po, nuk ka një dhe shkatsia, po ka menqëria, se ti, dhe që për tretë u nëretë, si kur jemi këtu, me i vend që suet, këtu është zemër qëtësi gjojnat. Me qëtësi po flasë. Me qëtësi, se ti është shumë sa bërtet një mua betë, zdi ta hapësh mua betën e zdi ta mëllësh. Me qëtësi, se kash nuk di vetë nuk e di. Vetëm i thu gjojnat, pas taj s'ma përgjësi për qak e nëzirë nga gojnë. Mirë, se tash po dalim në tem tjetër. Jo më rdi, sot do tjetë gzimi, sot ajo dhe gjep në tonë dhe mu mos mu afro, mos mu bërë, tani sot do tjetë gzimi. Jenë temë me Andrea, nuk kemi nevoj me përshje Elizabetën në gjdo temë. Gjdo gjë dhe lidhi me mu. Êshtë mua beti, pikresht të ti edhe të raportu jetë me Andrean. Me ti në stop, apo? Nuk përdu në nejtë në stop. Me mu vasje, unë të kam thonë. Edhe të kam folë.